për këtë shkak kam ftuar një poet me 13 vëllime poetike, Krenar Zeno, dhe me njëherë, përshëndetimi sa erdhe në studio, me qërë do fjalla, dhe me njëherë duhet të bëj një pyetje që më mundon për të gjithë poetët. Po mirë, e kuptoj vëllimin e parë të poezisë, po kaq dashuri e madhe është për të bërë 13 vëllime poetike? Do të thotë poezia është e pashmangshme në një kuptim për ty? E pashmangshme sepse kërkohet të mbrihet, ndoshta nuk është mbritur as në vëllimin e 13, nuk është jam i sigurt për këtë domethënë. Pastaj ajo bëhet motorike e jetës, në kuptimin që gjithë jeta devijohet shtrati i lumit, edhe shkon në këtë shtrat të rish, mund të jetë jo shtrati natyral i jetës, është ai i sajuari, po e rëmben të gjithën në atë rrym dhe pastaj nuk ka më kalkulime, do më thënë që mund të ndaloj dhe sot, ndërkohë jam bërë tentativa me veten, mos të shkruaj më edhe fare, do më thënë, vëse bën pjesë e një varësie nga këto të rëndët, do më thënë, që dhe shumë vite, dhe kryohet aji loj regjimin që nuk i shpëtojt, dhe ndoshta s'ka pse i shpëtojt. Ti ke nënën gjirokastrite, babën vlonjat. Në qarë niveli, jo vetëm dialektal, po edhe këshu karakterial, ku qëndron poezia e një djali me dy prindër nga dy zona të ndryshme, po të ngjashme? Si me dhe në kush ka predominancë? Jo janë të parafërta ta, sepse edhe në Nahadëri, po është edhe nga Delvina dhe nga Gjirokasa, te ka jo pjesë ku ishin shumë më afër, këshu, po themi si mentalitet, dhe si shu. Është ndarja për mendoju në midis nënës edhe atit. Në tekun, pastaj nëna ka një vënd tjetër, në base në doshtë është do shkrus kërkon vrasje në atit, këshu Edipianës, si të është, për identitetin e vetë të ri, krejtësisht sui gjenet, krejtësisht e qofte dhe pa vertikalitet, pa trashgimi, atë kërkon edhe në vepër, si me thënë. Po nëna është ende ato hapat, apo të themi, edhe si gjirokastrit, qapat e nënës në zenit ende, aty ku janë librat apo kushtë galeria, e kështë. Edhe kolla e thate e timatik, do më thënë, në kote e fundit që kanë jetuar atë situash aty. Êshtë pastaj e kjo e nënës, që ndoshta poezia tërhesh më shumë ashtu nga nëna. Ka bërë një përshtypje këto kohë, pas vdekjes e Kadares, ka dalë elemente të thëna, të folurat të ti, po një element që u bë viral ishte takimi i Kadares me nënën e vetë, një gjirokastrite totale, si me të një gjirokastrite absolute, po thuajse, dhe kishte aty brënda një komunikim të çuditshëm, si të nëndeshëm, të fuqishëm, pa dyshim, shumë esencial, me sigurit duhet këtë pas shumë fuqike Kadarea, por kishte një loj ftotësie, kishte një loj emfaze nga anaja saj plaket vogël, dhe një loj gati akullnaje të mirësjelshme, po të largët nga Kadarea. Sa nuk duhet të bëj pyetjen e famshme që e bëjnë të gjithë sot, Kadarea, ëngjël apo djallë, se më duket një budallëk në vetëvete që shoqëron zakonisht vdekjen e shkriptarëve të mëdhej, po në këtë rast, si me thënë, çfarë të bën ty përshtypje në sjelljen gjirokastrite të Kadares? Ose në sjelljen krijuese gjirokastrite të ti? Ose sa si gjirokastrit të vjen ty ai, duke qenë se e njeh mentalitetin, sjelljen, atë zonë, qasjen, edhe këtë një karakteristik nuk e di pse ti vetë. Nuk jam jetuar e thash këtë hibridizimin mes Delvina dhe Gjirokastra, do më thënë, por
e jeton çdo lexues përmes veprës së kadales. Po kuptohet të mbartjet e gjysheve i kam më tepër se sa të tjera që janë afër asaj zone dhe pa jetuar. Për shumë që mu bërë si ka kopinë, është për para kadares në shtëpi, sepse është prej gjysheve tona, dhe më tënë që... Dhe më të ka qenë populore si fraze, si mendim. Ose ato marose që si Dino Qiqo, për që është gjendë Dino Qiqo, është që në shpi që thuje, ja, donde të bënte aeroplanin edhe atje unë mbilna dhe odën atje dhe më mbushin duhan atje tërë kaqë vite. Më tënë, këto... Elementë. Familiaritetit, sigurisht, po pastaj të kadare është ajo marja situash e polisit apo e qytetit edhe tentativa për të shpërtyrë në univers situash për të bërë univers, do në thënë jo ana e kundërt që dhja universale, si tu është të shërbej për të përshkruar një qytet që mund tjetë tentativa më e dobet, më e dashur, pa dyshim e dashur, por e dobet, kurse ana tjetër është që të marrë makandon, qoftë edhe imaginare të markesit, apo të marrë, nuk jam isak, po të atë matraka pupa, si ka Folknerit e ka to saga dhe veta, dhe të i përshkruar një univers, apo të marrë amarë Dublinin e Gjojsi dhe mund të rindërtojë tullë, pas tullë edhe në qo se doronoj për një arsye fatkesie madhore, do të ndërtojë si pas uliksit të Gjojsit. Dhe më të marrë një qytet dhe ta bësh, pastaj univers është një gjëjo e vogël, nuk është e vogël as të marrë dijen universale, një pajimet edhe të përshkruash një qytet. Po ana e universit pasaj është në tjetër regjim arti dhe... Duhet i kthehem poezis, po për para duhet qëndroj pak të një tentativ serioze që ti ke bërë në prozë, Renar, dhe është një liber me një titull që në rrethet e dikurshme të rinis, ka bërë një përshtypje dhe është diskutuar, që është Legjenda M. Nuk duhet i futem përqasjes, qëlimit, për ta ridikulizuar në një kuptim jetën e Shqipërisë për para viteve 90, po duhet të bëj një pyetje ty si një njeri që shkruan. Të më tënë, kokëforcia jute për të qëndruar poezis është në një kuptime e admirushme. Unë vetë dalojmë që nuk jam poet, sepse nuk kam patur kur një ndjeshmëri, dhe të themi amoroze, dashurore, që të fillosh për një autoprovokative ose provokative për bashkët, për t'ja kushtuar jetën poezisë. Një poezi që më shkërkuar mua për të bërë konkursin në radio ishte totalisht skandaloze. Të më thënë, po thua një rëfim gjysëm prozaik, të më thënë i të mërshëm, edhe nuk tentova më asë njerë, por razim pak për prozën. Të më thënë, ti ke thënë që romani, Legjenda M, që të regon të Tiranën e viteve të rinis tonë me gjithë elementet e bukrat shëmtuara paralelisht, ti ke thënë që do t'i rikthesh, pra jo vion, vazhdon në një sens. Shiko, më duket pak një loj, një sensi parashikim gati-gati me i preqëmëri shumë të lartë. Si me thënë, pse nuk i e këthyër ti? Ishte kjo një provokimi vetës? Ishte një thënë për të thënë që shiko se unë do t'i kthejmë kësa njëjarje? Apo ishte një betim që ti i e vetës? Si me thënë, e ka të vështirë shkrimtari t'i kthejt një gjoje? Mund bëhet e pa mundur? Qo, e është një premtim për dhe ndaj vetës njërë, sepse është vëllimi par e dhe më vjen mirë që është Legjenda M, kjo prozë që qarkullon edhe ka një egzigencë shumë për të më kërkojnë shumë dhe ndjetë si në një detyrim misor, po reveloj, po thjeshtë, dhe më duhet shumë të duhet publikut një... Unë e kam vëllimin e dytë, po është ndoshta dhe më i të mërshëm se sa i pari. Nuk jam brishët ti mbledh ato eshtrat ta dëbëjës edhe skeletin të manë edhe ti vesh lukurën. Edhe pasaj edhe poezia që ndërryn ka një pushtet, me sa duket ka marrë një pushtet tjetër.
Pastaj është kjo pjesë e seve me parathënet, pastënet e librave, që ato pastaj kanë gjithmonë afatet dhe sa do t'i lësh deri në fund për hir të vargut që rëmben në tjera, janë edhe ato. Po është diçka që s'po e kuptoj as vetë se pse nuk jo këto që janë gjithmonë justifikimet e vetë. A mund të bësh një lloj, të bësh një akt trimëror dhe të bësh një lloj autodenoncimi pozitiv, si më thënë, shiko, për shumë, ke frikë ti në një kuptim që ta përfundosh këtë punën me vëllimin e dytë të një romani, cili është bërë një rëthana tjera, kur të ke qenë më i ri, kur situata ka qenë më ndryshë, ose kur procesi i produksionit ka qenë një tjetër stadë. Si më thënë, qarë të trëmë të shë? Apo një exigencë, dhe më thënë, nuk e fshesh që kanë egzigenca të repta ndaj asaj që le të shkruar. Po këtë egzigenca e ke edhe për publikimet e të tjerëve? Si me thënë si ti ke një shpi botuse, të bëdhët me siguri që je i detyruar të shohësh tekste, të selektosh tekste, të promovosh tekste, ose të vendosësht, publikosh tekste. Je ka që prerë i ashpër, apo aty brënda ka një lojt tolerance të Shqipëris, ose të botës sot me të publikimit? Nuk besoj se kjo është bërë me ndonjë këshu kushte të shmëri, dhe kje përëse. Po bëhet, me ndojë bëhet krejt në tyshën, se vështirë se mund të vidhe, ndonjë atyshën nuk e ka cilësin, që të ka një filtër, që është kryuar prej kohës tani më dhe nuk bet edhe lodhshme edhe në nivelin etik, sepse edhe së mund t'ja përshë edhe përgjigjen do dhe pak dashurir trajtimi i çdo gjëse, nuk është përndonjë faj, kështu, metafizik, mungese e mundësis për të bërë një gjëtë arirë, bile po të ishte kaqë e zakonshme, dhe ishte mjerushme, dhe në kishte kuptim, botimi, dhe nëse është i bukur, është i bukur, se që me zimë vrijet që tjetë një tekst me cilësi, një vlim me tregime, apo një roman, apo një... Krenar, i kërkohet një njeri uzit ty, që përvec se të shkrua i bukur tje dhe njeri i mirë? Si përten, mund të ofendojemi ne përshumë, do të duhet të ofendohet një popull, kur shkrimtari ti nuk është një njeri i shkëlqyer. Shiko, më ndoj që është një popull që kreativitetin që në rënjë, apo jo, dhe më dhënë me legendat, me folklorin, me ratë, me këngët, nuk e ka për të qarë halin, është popull kreativ. Dhe në numre popullësis është një vlim, dhe më tënë, ka këtu vlera dhe nuk janë pak. Pastaj si çdo gjë tjetër është në raport me të gjithën lodhja, mënyrat dhe mundësia se si ato mund dali në evidencë, se si mund të përqohen më tej, si pasaj mund të rritet edhe perceptimi, apo ndajtyre dhe ajo përhapja, dobija që mund të ketë edhe këshumë etike, estetike, është, po, është një pamjaftueshmëri, si çdo gjë tjetër këtu. Po, nuk mendoj që është një krimtari që lë për të dëshiruar këtu në një vënd tjetër, me 2 milion vetë, po themi në këdo vënd të fqinjve, po të marim një hapsirë ku jetojnë 2 milion vetë, nuk është diferencë, në mos për kundre. Për para se të flasë për Joyce-in, ti ke publikuar për këthimin e Joyce-it, të përkëtyrë mjeshtrish nga Idlir Azizi, një nga, ka një pretendim të jashtë zakonshëm cilësor, bërë, do me thënë, gati-gati me një obsesion kreativitetit të bukur nga rati dhe është publikuar, po për parës e të flasë për këtë, duhet të flasë pak për fuqinë e poezisë recituar. Unë kam punur radio shumë vjetë dhe nuk kam mundur do të bindë veten ose kolegët për të recituar mirë, do përte nuk kam mundur do të recitoj mirë.
nuk e di pse, ose nuk ka mundur të recitoj më sakt. Të ishte. Shiko, ti ke krijuar 13 vëllime poetike dhe njëkohësisht ke një lidhje të caktuar me poezinë. Në qoftë se unë do të kisha thënë ty, me gjithë faktin që dukesh je natyrë të rrequr, e kujdesshme për ndërtimin e frazës, me lloj mendimi që është i qashtër, që të kishe zgjedhur krenar ti një mini poezi të shkurtër duke parë në kamera atje. Dua të të kuptoj se si tjetërsohesh bukurisht në raport me poezinë ti. Pra është një provokim thellësisht i botë të spektaklit nga ana ime. Kë do kishe zgjedhur ti nëse do ma kishe plotësuar dëshirën? E dashuroj fort që të recitoj, po jam i sigurt që nuk jam në lartësinë të recitoj mirë. Pra, mund t'i intonoj, po më mungon që mund të diksioni apo kështu. Pa dhën, pa kërkuar ndjes para prakish, kë do kishe zjedhur ti, pra, kë poet? Kush është një poet që të bind? Kush është një poet që të tund, që të trondit? Më të thënë, Ezra Pound. Ezra Pound. Do një emërtes për poetin. Reshpja. Shqiptar, Reshpja, jo, po më ndojë se po më thënë. A mund të... Reshpja, i është zakonë. Cila është një fragment që mund më thuash? Fragment fjali, është fjali, poezi, vetëm një fjali, mund tjetë dëgjoj erën, që frynë bi fjalet e mija, të cilat u bëm të gjelë bra. Kurse pasta ishte e famë që o aerim brëm, jesë më bështilë, më erdi ora të vdesë për sëri. Kur të mbyllën sytë e mi, nuk do të ketë më detë për varkat e lodhë dhe mbetur në sere. Po iki, po shira do t'i letë kyshur. Por do këthejëm sërish në shdo stin që të dua, se unë jam trishtimi i botës. O aerim vrëmjes bështilm, erdi ora të vdesë për sëri. Fuqie e rëzakonshme e vargut. Edhe Shqipria ka poet, nuk e di, ka poet e poetesha. Ka patur, duhet jetë e bukur të përjetohet kështu si sentimenti i lindjes edhe i fuqizimit të një poezie. Flasim pak për Joyce-in, do me thënë, e ke konsideruar kauz, e ke konsideruar publikimin e Joyce-it dhurat, mendon që më kujtohet diskutimet në gazetarinë e viteve 70, ku Joyce-i trëmte, shqetësonte, e është i përgatitur, kam përshtypje që rinia e tanishme nuk e ka, kujton se Joyce është këshu, ose aktor, ose nëj futbolist, po, si me thënë, një populate si përfaqësore, a nuk është skandalozit i propozosh Joyce? Jo dhe ashtë, sepse, dhjetë tanim, kjo përkatsia e një kryeve, për sa elitare, ashtë edhe populore, ku do, në, vëndet ku gjua ka themeluar civilizime, vëndet, Joyce është ku do. Dhe është gjithmonë duke mbartur këtë dyfishësi, dhe më thënë një liber elitar e ndërkash popullor. Janë raset e ralla që bënë bashkë. Dhe besoj se këshu ka kaluar edhe në Shqipëri. Dhe Joyce është falë inkursionit e i dirë Azizi dhe nuk është në lidhje me botimin. Me botimin është memoriali, memoria, si të thuash që... Së vetëm është një akt i mbram, është një akt i mbram, po thuaj për të vendosur drejtësi në vënd, pa, këtë drejtë. Po, inkursion personal, apo jo, si nga këto golla që fillon nga... Nga mesit pushës, ose nga mbrojtja. Edhe me një arash, jo të vogël, edhe në lëkur, si të thuash. Pastaj... Ndo njerë kjo shkonë të përkundër, se ne kemi edhe këto cilësit e tjera, që ku meret me përkëthime, dikush jemi gati ti vëmë mbi shpinë vetëm atë të përkëthime dhe harohet që i dirë Azizi është autori një sage. E vërtetës. Ata ja harohen Kadares, Befas, Neologi, e trajtuan si përkëthys, jo më... Dhe ndo njerë shku përëshim dorë nga përkëthimi, ose... Së për shtymë më tek, thotë dikush tjetër, sepse, pse jo, kam edhe mallin e një vepre që, jo vetëm për autorin, po të më për autorin si gjithësi, nuk ka egoizm më të bukur, më të mirë, se sa tek shkrimi, po edhe për të tjere që i humbasin pas të i këto,
në cilësinë e njohjes vetëm si i dobishëm. A ke parasysh, do të thënë, i dobishëm kështu drejt për drejt, që mund të jetë për kthime. Ylli Demneri ka bërë një ka marrë një iniciativë interesante, ka bërë një publikim i cili mund të bëhet, mund të popularizohet me logjikën që të gjithë ne kemi të drejtë të kujtojmë, bile në librin e fundit më kujtohet, kështu e ka trajtuar, ku ka elemente për shumë interesante që janë të legjenda më. Që përkujtohet një set i caktuar teatral o njerëzor i një momenti caktuar të dhënë në një qytet, në një shtet, në një rrugë, në një bordur, në një lagje e kështu me radhë. Dhe sa herë që bile erë në fundit në publikimin e tij, unë konstatova që nga më kujtohet që kishte radhitur ai, më kujtohet si më thënë kjo, më kujtohet shtëllunga e res mbi dajt, më kujtohet njolla e vajit tek agjencia ku nisen autobuzët. Unë kisha një më kujtohet bashkë me të kujtimeve të tij gati 96-97%. Domethënë ja katër gjëra nuk kujtohen se ai kemi diferencë prej diku 4 apo 5 vjetësh ne. Dhe ajo Shqipëri që vjen në përmjet krijimit të Mirëfillt, por dhe procesit shkrimtarit në këtë rast, si ke legjenda më, por edhe më kujtohet që është letërsime gjithatë, përveç se ardhur në mënyrë gati fotografike, sjell çuditërisht një Shqipëri tjetër si sot, po jo pa sharm. Duket sikur sot ka më shumë elemente fantasmagorike, si më thënë të zhurmshme, flamboyant, adi, liri, pavarësi, shkolla, çuditëra, the vath, buz, shkrime tatuazhesh, divorce, çmendurira, dashuri ose urrëti etj etj, si këto, shpopullim, agresivitet, kafshëri etj etj. Por që kjo Shqipëria është si palezet, gati si e martuar me një hall të madh. Ju që keni tentuar të pikturoni një Shqipëri të caktuar, çfarë ju sharmon nga dy Shqipëri të ndryshme? Si më thënë për ty personalisht. Do të thënë nga kush nga këto dy Shqipëri, nga Shqipëria që ke përshkruar ti tek legjenda më dhe nga Shqipëria e momentit. Shqipëria që unë kam përshkruar Shqipëria më ndryshme, do të thënë është një Shqipëria më ndryshme, është gjithsesi që jo diktatura të triumfoj deri në nivelin që Kundera thot për shumë që në përmjet obli, ose sa e kujt, do më të në shënjo, ose s'kujtese, si të është. I këthen popujt në popuj qilimi, në popuj fmi, do më të në kujtesa do duaj për, po jo për nostalgjin, në kuptimin nostalgji, po për të rritur sensin analitik. Pa tjetër nostalgji për shdo gjithë të mirë, të jetës ku do kurje dhe kuptone dhe brënda ku do shkretëtire apo bugu, kuptohet që ka dhe anën e njerëzore që triumfonë, vrundullit e vullnetit të sëmiret, kantjane, po të mishë, do më të në gjithmonë ka një hovë për të kemirë. Dhe në nëzyra sigurisht që është ajo pjesë e sa duhet trajtuar dhe në mënyrë sakarstike të legjenda më dhe e kapur përmes nga ana e ekstremendeve njerëzore, se sa unë nuk jam për atë, por jo për të haruar njerëzoren që ishte brënda, apo si me të nëshë komplekse Shqipëria, do të thuashti. Nëshë komplekse. Nëshë të reale në ko, dhe edhe kjo nuk do duhet që të harohet, do me të në ko, më për para, sepse është ajo cilësia infantile pasaj që të të Kundera, do me të në kjo haresa si të shëndruarit në fmi, që kanë atë harena aty për atyshme dhe akord, po nuk nërtojt pastaj mendimi i vyrë, mendimit poetik do i shërbente, mund të votoj edhe për atyshme, mos këtë pare me mori, tjetë vetëm haret, Dionizjake, tjera, tjera. Po prapër dhe Apolloni që të resh nga anë tjetër, që do dhe i atë formë në vetë, shu jo vetëm kjo përmbajtja e hares, Dionizjake, dehjes, është edhe jo forma tjetër e një estetike, një kushtetushmërie, e një gjëndje apolloniane, si tërde duhet të rinë bashkë Dionisin e Apollonin. Në qofë se do kishte qënë një regjizor, do kështë parë portretin tëndë, a i do t'ishte dykur një portret interesant filmik.
nëse do kisha parë veshje, do kisha thënë që ka një kujdes interesant, gati si më thënë pak të çrregullt, po të rregulluar me një korrekci, le të themi. Po nga ana tjetër, krenar, nëse dikush do të të lexonte ty me disa karakteristika, do kishe rreshtuar kështu. Ti ke shkruar proz, ti je botus i Joyce-it dhe i shumë botimeve të rëndësishme në Shqipëri, pa ke shtëpi botuese, ti je poet, ti je biolog, ti je qytetar i Tiranës, ti je aktivist i tregimit të vlerave të artit pamor, pra të pikturave në ekspozitën Zenit. Pra në një kuptim, shiko, ka një lloj të trëmti, nuk je monokoloristik, një ngjyrë, për shembull, njerëzit kanë njerëzit që pranohen nga të gjithë janë kështu, si më thënë, o polic, o oficer, o mjek, o armik, o simpatik, o antipatik, o gomar, o i pranushëm. Ose nga, kurse kur ka këshu elemente, do shta të tjere të trëmi, po ty vetë, të ka shqetsuar këj kristalizim, këj shumë qëndërzim? Êshtë e shqetsimi që... Kërë të pjusin që... Shfar je, jam pojët më shumë. Sepse e para njëre dyshon vetë. E dyta ka një qasje që po tjetë e ka një klasike, është si letra e Picasso's me këte Giovanni Perinin që i thotë edhe nuk e kuptojnë dhe më duke se nuk kuptojnë në zgjë dhe përqenjë në ti që s'kuptojnë të unë. Unë dyshoj vetën do se piktori është vetën Giotto, thotë edhe Rembrandt edhe Tiziani. Pra nuk kuptimin klasiku, nuk mund t'jem piktori. E thot një gjeni përbindshëm, si aji. Pra, në një farë mënyre, nuk mund të përgjigjesh, jam poetë, ti mund të ndihesh pa tjetër, po kur njëri për njëri, dhe thot, qëfar je? Së mund të pjesë, sepse kjo është, më tonë, Dante vetëm është poetë, dhe Petrarka, dhe mund të arritë... Ti me dobë shumë që është e pamjaftushme, kur i thua që unë jam poetë? Në një farë mënyre, jo. A i mund thot që... Te ka i kuptimi klasik. Pa edhe i dhimbje, se nuk mund të shpërdorohet, qëtëm nëse pjotë të i roje. Kështu që të kjo, pjotje edhe kjo është, të dhe në kryrë, sepse... Po, dakor, që kam bërë biologi, nuk është se doja të bëja atë, sepse më kapja jo e pa mundësis në atë, ko. Ashtë taj bëra juridiku, bëra avokat, po nga një dashuri tjetër, për të bërë bioetikën, për të bërë këshu. Ato tani janë pjesë e shkrimit, do më të në edhe është si akt avokati, ndo njërë një ese, jo, poezia, po do më të në eset janë si akt në marje në mbrojtje, si... kazës, si fort, po pasaj që këtër në kazës. Po është biologia aty, pa dyshim, do më tënë, këto janë konvertuar në atë brazën ku lëron për diqëmëria, si në tënë. Dhe pasaj, kjo se që farje me kaliruar nga gjërat, se do më tënë, nuk kam s'ka kushtë të kapi përbishti dhe më dhe s'ka ku të shkulli lesa s'kema vetëm të dhëm pak skalpi nga rënjët që kanë betur të dhëm i rënjët e flogu e flogu të dikurshme s'ka njëri kushtë të reshme nga flogu dhe s'kema përkatsi nuk u kemi që si e askush përveç asaj që bën nuk e do me thënë kam përshtypin që unë kam një ndjenjë gjeluzie përshëndetshme në raport me ty. Në kuptimin e konsideroj gjithmonë fat për një njeri që ullet për të shkruar në rrëthpar, për të përduar një tekst të shkruar, këj poetika, po proza, po eseistika, po në këti sprova. Po ndërko, ledzimi më duket shumë interesant dhe kur vjen puna të këledzimi, ke pasioni për të ledzuar, mjera ta që nuk e kanë, luma ta që e kanë, nuk e ti pse, krenar, kam një loj, do më dhe nga diskutimi për ledzimin, më vjen natyrshëm të diskutoj gjëndjen e vëndit, pra Shqiprin.
Lidi nuk e diskutoi dot nga gjendja e demokracisë për shembull, problematika e demokracisë, ose çmendurit e diktaturës në këtë vend të tillë, ose ecejaket e Shqipërisë nga feudalizmi në diktaturë, nga diktatura feudalizëm, një lloj agresiviteti i papërmbajtshëm i autodestruksionit të çuditshëm të këtij, të njerëzve të këtij vendi. E kërkesa për lirin, e kërkesa për tikur, për të ndjerë më shumë i lumtur në një vend tjetër, dhe pastaj një lloj drame që është këtë vend, që edhe kur i ke rrogat, dhe kur i ke lekët, dhe kur i ke shtëpinë, ti thua që ka gjë që nuk jam, për cilën nuk jam i lumtur, po në këtë sens, dhe këtu jemi automatikisht duke shkuar në pjesën e fundit të bisedës tonë, dua të bëj për këtë shkak një pyetje, duke lidhur analizën kombëtare, ose gjendjen intelektuale, kombëtare, bazuar mbi lezimin. Si e lexon ti Shqipërinë e momentit? Të lexoj... Është Shqipëria e momentit ignorante, lezoj si pas mendimit të... Lezoj një energji. Dhe, për mos të du dorëzuar ku ka energji, ku ka rënoj, thoshte Rumi, ka shpresën për një thesar. E rëndësishme është të mos jetë gërmand. Pra, të mos jepet vdekjes. Gërmand është ajo që jepet vdekjes. Rënoja është ajo që duke mbajtur edhe artë në gji, apo pjesë të njerëzore së të gjallë. Ajo i shpëton se tu është vdekjes dhe është rënoja. Aty janë edhe e kam unë marazë të dhe kam trajtuar gjithmonë në dhe edhe edhe një farë detyre që s'mund të quhet detyre, se mund jetë pa tjetër misionar, artisti, apo shkrimtari, apo kështu. Por ama, është kjo detyrimi për mos e lën atë rënojnë që të kthehet gërmall, apo që të zaptoj ajo, ana e vdekjes. Dhe kjo energjia, e mund që do sjelli, do t'ja dali, do t'ja dali, do t'ja, po energjia duhet të ditë të kërkoj, do më të nduhet të di edhe të kërkoj, sepse një energji e mbarë, një vitalitet e mbarë. Nuk mundet, për shumë për ikin nga sytë këmë, se unë nuk ja dalë do të një fjallë që të rebelohem. Rebelohem pra jam, do më të një farë mënyre, nuk është ka që instrumentalet e kamion, po ne e këthejmë, sepse këtu është dhe dobi e letërsisë, do më të nuk mund, edhe zhvesh disi nga metafora, mund të jetë metafizika, jo rebelohem pra jam. Por e se edhe më aty, ku kishte kamion, që të është që vjenë gjithmonë ai qasfi që nga e tërheshura në një shkrimtare, vjenë pasta edhe tek aktivja që është të bërit njëri. Së jam edhe që të kërkoj shkrimtarin që të shkoj atje, apo të unë vetë, jo, mund të shkoj sepse më tërheshin, po nuk do doje që të gjykoj miqtë që nuk shkojnë, edhe janë duke bërë një gjithë mbarë aty dhe nuk shkojnë të protesta ose të ajo gjëja, nuk arrit deri në këtë, unë vetë shkoj. Shkoj sepse jam në trotuar si i bërë gati, do më thënë, si shdo gjëri që është në trotuar. Edhe, më mërë i pari. Natyrshëm, do më dhe bëndet sa apat të tjera, ku ka njerës. Pas e të mirë, rebelimin e ke kështu, do më dhe shkëndin me njerëshëm, edhe kështu, po, ama është e mundshme për të ndryshuar, ne pretendojmë të thonë, a e ndryshon botën poezia, jo si duke ndryshon ka me fjallë, veprimi konkret aty për aty, ka që e vështirë që nga për të mosë unë nështruar, do më të kanë bërë epik, eroike, me randë, apo jo, në legendat, apo historinë, po e kanë të afërta, në përfise, në për... Si, për nga fjeshu, ka të shytë këmbët, në më thënë, nuk, mund tjetë këtë dorëzim, në kjo energji duhet të ditë të kanalizoj veten, e duhet të... Dhe duhet të shërbej për të bërë vëndin, ndoshta më të mirë. Shiko qarë ndjesie kam unë gjatë bisedës tonë. Unë jam i mërzitur që në Shqipërinë e sotme, kam një ndjesi njerëzit me zi të gjejnë ty. Të pëtë ndoshta dhe nga një tërheqje, dhe nga një tërheqje personale e njëri u që nuk është in front gjatë gjithë kohës. Po, ne përballemi sot me një grupim të stërmat njerëzish të pat turp, në kuptimin që vinë nga destinacione, ose vinë nga rënjë,
që për përcini nuk kanë asnjë faj, si me thënë, ku janë rritur për shumë me boshlëk, në boshlëk, që bëhet fjalë për shumë për 20, 30, 70 vjetë më parë, ose, ose 15, ose 5, ose, ose 20 vjeçarët e sotën me bustë të bëra të paletësuar ignorantë, cilët janë influencera për shumë. Kjo, mua kjo më bëmë përqeshur, por, por ai thëtë unë shesë, unë thëtë unë kam njerës që më ndjekin, dhe, edhe meret kjo ignorantë o ignorante, edhe vendoset sot të flasi dhe t'japi mend në radio, në televizion ose online. Si më thënë është edhe mezi gjen njerëzit, njerëz si ti poet, për shembull shkriptar ose njerëz që bëjnë poezi janë po janë të kulturuar. Ore që janë, ore që janë të thellë mase. Ose që mendojnë ose që kanë një gjë të paktën si më thënë nuk... për të thënë në një kuptim. Është kjo një dramë. Siç e ka për të thënë një bari, siç e ka dhe një gjatar, siç e ka, nuk është dituria, është tek autenticiteti dhe te vërtetësia dhe te delirësia për të thënë gjëra, ka patjetër për të thënë. Përse kjo artifici, kjo simulakrum i kështu, domethënë do krijoj një konsekuencë në të afër. Jo të mbarë, jo të mirë. Shkose jemi në televizion, ma thuaj cila mund tjetë konsekuenca që të vlej intervista e sotme. Të vëdhen, cila mund tjetë konsekuenca e një Shqipërie të ardhshme të ardhur nga artificialiteti bosh. Qarë mund të ndodhë? E pa imaginur, me dhe si mundet të përfundohet duke gënyer edhe veten, se pasaj nuk është se gënyen vetëm një komunitet se gënjen me fjalë triumfon për ta shitur këtë vete apo atë që vetja bën sikur prodhon ose vetëm se e gjitha një të bërë sikur është një simulator. Është duhet të jetë ndryshim epokal, nuk është problemi vetëm këtu se kjo po merr pak si përkesh, domethënë edhe aty ku vlerat humane kanë mbritur me shekuj dhe me punë që të konstruktojnë, domethënë një humane, një njerëzore, një lloj drejtpeshimi, siç e thoshte Kadare, domethënë drejtpeshimi ajo jo baraspeshë, por domethënë drejtpeshimi ajo e proporcionale. Nuk është gjë e mbar, nuk është gjë e mbar. Dhe duhet mbyllë gjitha këto kanalet ku mos i prano këta askund ku të tundojnë për të ardhur për të nxjerrë veten aty. Është simulakrum, edhe në art, edhe në është e rrezikshme. Është e rrezikshme. Shumë faleminderit që erdhe në studio. Gjithashtu dhe unë. E konsideroj për shkak të parametrave kohore të vendosur nga regjia, dhe jo vetëm nga, por nga mënyra e të folurit në kohët e sotme, ku njerëzit përgjithsisht nuk dëgjojnë gjatë, që koha e shkurtër e spanit të durimit është 2 minuta, edhe ku zakonisht flitet për gjëra të lehta, sa e lehtë jetë i beti, pjesa tjetër është, si më thënë, e sot une... do të themi për sot, e një, për shumë, krasën, po, e një, bashk nuk kemi që në betejnë e Spanjës, ishte në ndeshje sot. Domethënë, jo se ishim ne, po bashkë nuk kemi qenë. Po, ne të dy e kemi neglizhuar betejën e Spanjës, sepse ne nuk e pam ndeshje. Falenderoj me gjithë zemrën, ka qenë jashtëzakonisht kënaqësi për mua dhe shumë faleminderit. Dashur televizionist, përfytyroni të mos kesh fatin të bësh një bisedë të tillë o të ngjashme në përditshmërinë e jetës tonë. Po të kesh fatin e keq të takosh njerëz të cilët me artificialitetin, pretendueshmërinë e lartë të paturpsisë, të boshllëkut, të egos së papermasueshme, të narcizizmit që të bën kryeministër, duke vendosur pastaj fatet e vendit në mënyrë fare të lehtë, të kollajshme, për të mos u penduar apo të penduar më shumë se ç'duhet në një moment kur situata ka ikur jashtë kontrollit. Pra, dy alternativa ka Shqipëria për momentin. Të flasësh thellë dhe të mësosh, ose të komunikosh në boshllëk duke humbur vazhdimisht. Zgjidhni ju cila Shqipëri ju pëlqen më shumë. Të takojmë